Top 3 produktet e mia të preferuar prej Note, që që dhe unë bashkëpunoj me ta, po sot po du m'je tregu veç 3 produkte që të sytë e mi janë extra wow. Top 1, bronzeri. Nuk e di kush nuk e ka testu hala, po është bronzeri ma i mirë në botë. Ekstrem kremoz, është pak me xixa, për verës është amazing, desh me pudër, desh pa pudër, shkrihet tepër lehtë, nuk e di, e kom vendos që të në ftyrë është 10 për 10 edhe zgot të jetën tonë e zgot. A pishe ka që i madh është? Sa dura jam. A kam një bronzer tjetër? No, është tepër shumë e madh, ja vlen tepër shumë, do një me blej gjellë qysh. Top 2, primeri. Me SPF 50. E ka një tekstur tepër shumë fabul. Është e trosh, është tepër plumpy, lëkura jote është amazing, me vendos para shirkët 10 për 10, po ashtu edhe njëjtë, zgot, mjaftu shumë, unë e përdori për çdo ditë, edhe nëse nuk lyna, e përdori si SPF, se ma bën fytyrën tepër shumë glowy, është amazing edhe kam hala edhe 4 muaj besoj, ose 3, s'po di. Edhe top 1, brow geli për vetlla, e di që ky brow gel është tepër shumë i komentum, për mendimin tem është një banger, amazing për vetlla, i kom bo me gel, veç kështu në rezultatin. Besoj që qikav që nuk i pëlqen, nashta nuk morin sasit mjaftueshëm apo nuk dini e përdor që ashtu qysh do të me përdor. By the way, qëto janë, është amazing. Edhe kam hala tjerë produkte, po qëto janë top 3 që une, edhe nëse nuk kisha bashkëpunu me të, i kisha bli prej xhepit tem. Ju dua! Bye!